Faleminderit gjithashtu. Pse mendon çfarë ndodhi keq gjatë historisë, edhe cilët janë armiqtë e vërtet të historisë ilire? Unë kam një teori, profe. Sot bota kontrollohet nga lobi hebre. Janë dy lobet fuqishme, lobi hebre, lobi grek. Sidomos në Amerikë njerë këta janë shumë lartë. Me sa po kuptoj deri tani nga biseda jonë, kam kuptuar që një lobi lirik e ka udhëhequr në një farë periudhe, le të themi, të kënaqshme hemisferën perëndimore, Mesdheun, Britaninë etj etj. Jo me vetdijen se këta ishin shqiptar, po me vetdijen që vinin nga Troja Ilire. Pra, ka qenë shumë e theksuar lidhja me tokën, jo me kombin, se kombi, thot Gellneri, Ernest Gellner, është nocioni i krijuar në fund shekullit 19. Nuk ka qenë njeri në dijenit të kombëtarisë. Jemi një komb. Unë mendoj që një mes dy lobeve, që sot zotrojnë botën dhe rrjedhimisht shkruajnë dhe historinë, janë armiqtan, profa. Shiko, unë respektoj mendimin tat, por deri më sot, unë personalisht nuk kam njoft asnjë që i bën më dëm Shqipërisë se sa shqiptarët vet kur e shkruajnë keq historinë, kur e fshehin historinë dhe sabotojnë atë. Dhe kur ti e din që ke një armik të jashtëm, atë e shikon, merr masat, e kundërshton, mbrohesh, por kur ty ta saboton brenda shtëpisë, ajo është merri më i madh. Pra, unë nuk do rria duke i pa këto dy lobet se ç'a bëjnë. Unë do të mendoja që ne të krijonim lobin e tretë dhe ne kemi aftësi. Ne kemi aftësi sepse ne gjenetikisht jemi ras shumë e zgjuar. Jemi popull shumë i përparuar, jemi popull që kemi, si shte parë, këto e kanë një farë momentit, e kanë pas njësinë jo kombëtare sigurisht, por të përkatësisë të një fisi, të përkatësisë të një populli, një diçkaje që ato i ka bërë që të punonin për Shqipërinë e atëhershme. Dhe të kthehemi çka kanë bërë këto, për shembull Konstantino Magno, të kujtojmë që ai e bëri në atë kohë Konstantinopolin, jo për dëshirën e tij, pasionin e tij momental. Ai e bëri për t'i lënë ilirëve një kryeqytet të tyre. E bëri Është dokumentuar kjo? Sepse ai kishte ka dokumente në Rom, të cilët unë kam lexuar dhe nga Barbero që është kultori më i madh, si thosh, studiuesi më i madh që ka 7 vite të jetë, ai ka dedikuar vetëm arsenalit dokumentave të Mi Aleksandr, ai e lën të nënkuptohet, por ka shumë gjasa që ai e ka bërë për këtë arsye. Për të dhënë, sepse ishte tendenca ti, ai ushtarëve ti është dokument ky. Ju flitte ilirisht, nuk ju flitte në latinisht, e njifte jo mirë. Greqishten e se njifte fare, zero, kur kishte emisar grek që i shkonin në Konstantinopol, ai merrte përkthys. Këto janë dokumente, kjo është histori. Okay? Dhe gjitha gjasat çojnë që ai e bëri Konstantinopolin se donte që të shputej nga influenca e Romës, sepse Roma po ikte në degradim. Roma ishte bërë Roma viciata, që ju thënë to. Roma dekadente, Roma në rënje. Pra, nga që shikonte që ishte e destinuar për të rënë, ai e shputi dhe çoi atje qendrën. Dhe aty u rrethu vetëm me ilirë. Dhe fakt ai la 3 djemtë e tij, la trashëgimtar. Po ato me fjalë që të vazhdonin prap punën e nisur nga ai. Napoleon Bonaparte ka shumë dëshmi që thonë që ai fliste me nënën e tij në një gjuhë tjetër që nuk kuptohej, që nuk ishte as korse, as italishte, e jo që frëngjishte. Por ai pati një ide që të krijonte në atë kohë shtetin ilir dhe krijoi le provincie ilirike, mos harrojmë kurrë. Ai ishte i pari që mas 2000 viteve gati krijoi edhe një herë Ilirin. Dhe në vitin 1809 ai firmosi mas 1813 niku dhe 15 përfundimisht dihet që ai pati jetë të shkurtër. Waterloo 1821 mas Waterloo përfundoi, po. Por ishte koha, ishte Austerlici, ishte dielli i Austerlicit, ishte fitoria e madhe me austriak. Dhe ai aty vendosi në 1809 krijimin e shtetit ilir, të provincës ilirike. Vuri governator Marmont, këtë dorëshkrimun e kam gjetur në arkivat francez,
Marmo ishte i angazhuar me firmën e Napoleon Bonapartit që të hynte në pakt me Ali Pashtë Pelenën në jug dhe me Bushatlit në Shkodër për të shtrirë territorin ilirik deri poshtë në Ardh dhe Preves. Nuk pranuan ato, përkundrazi e sabotuan sa të donin atë bajrakun e vogël tyre. E sabotuan tërësisht, po të donte Napoleoni i kishte marrë direkt fill me Bushatli edhe me Ali Pashtë, por ishin shqiptar, nuk donte. Nuk donte ashtu siç nuk donte me Mehmet Aliun, cilin nuk e sulmoi asnjëherë, kishte mundësi që ta zhdukte nga faqja e dheut atje dhe asnjëherë nuk i ra. Dhe fakti që ai nuk i ra asnjëherë këtyre koka, si thosh, kapedan shqiptar që ishin këto, tregon që ai kishte një ndjesi të veçantë. Dhe Marmoa tregon këtë, ishte interesuar direkt Napoleon Bonaparte për të ribërë herë shtetin lirë. Nuk pranon këto, nuk. Një nga kuriozitetet që unë kam lexuar në ditarin sekret të Napoleon Bonaparte dhe më ka çuditur shumë, ishte respekti që tregonte ai për Islamin. Biles në fund viteve të jetës vet, ka qenë i konvertuar pa e ditur asnjë lloj njeriu, duke qenë pranë besimit islam dhe jo atij katolik siç e kishte Franca. Dhe ti di po aq mirë sa unë ose ndoshta edhe më mirë se sa unë se çfarë raporti bastard ka pasur ai me papën, edhe me papatin në thelb. Domethënë ka shkuar deri në atë lloj niveli se ka marr papës kurorën dhe i kam thënë nuk më bëre ti perandori mund që i kam bë perandori dhe ja ka vendosur Jozefinës vet ai kurorën kokë. Dhe kjo është fillimi i krisës madhe dhe asaj që i erdhi më vonë me Waterloo ku gjithë princrit protestant dhe ortodoks dhe katolik ju futën kundër. Car Aleksandri par i Rusisë, Habsburgasit dhe mbreti i Anglisë në Waterloo. Dhe po prap këtu e thot Zvajgu te Joseph Fusheja, është shitur nga lobi hebre që fitore në Waterloo e ka marrë Napoleoni, kanë ulur rentat e shtëpive në maksimum, pra dolën u zhvlerësuan fare dhe 2 orë më vonë kanë nxjerr lajmin që Napoleoni kishte humbur pasi kishin bler me çmim 2 lekësh gjitha shtëpitë. Këtu un kam edhe Alistair Hornin, nuk e di e njeh, Alistair Horn, që thot epoka e Napoleonit. Çfarë shohim neve nga Franca sot, që i adhurojnë, vemi, bëjnë foto tek budalliqet atje? Janë të gjitha në periudhën e Napoleonit, asnjë më para. Dhe njerëzit nuk e din këtë se Napoleoni në shekullin e 20 ishte si Hitleri në shekullin e 21, le të bëjmë Antikrishti 1, Antikrishti 2. Pra u fshi nga historia, u bë më i keqi, i djalli, ai që donte të shkatronte Europën, ndërkaq që Napoleoni, miku im, ndoshta është generali më i madh i kohëve moderne. Sa car Aleksandri par i thoshte generalit vet, e shikon atë 1 metërshin e gjys atje? Po, sa na kushtoi neve 50.000 ushtar, bon vetëm ai personi, kështu që kujdes. Raporti Napoleonit për fuqi mentale dhe ushtarake ishte 1 me 50.000 ushtar. Dhe ti e di fitoren në revolucionin francez si u shpalos një djalë nga Korsika që i bie topit. Sepse ai ishte mendje e çmendur korsikane mesdhetare, shqiptare, ilire, quhet si duash, sa vetëm ai mund t'ia jepte në Champs-Élysées, t'ia jepte topit mes turmës për të prishur Francën. Asi tjetër nuk mund ta bënte. Dhe ajo është pika e ngritjes së atij si general, dhe për këtë që thatë juve për Mehmet Aliun, po është e vërtetë ai ka qenë i apasionuar pas egjiptologjisë. Në çfarë do lloj ekspedite merrte gjëra nga Egjipti dhe i mbante në Champs-Élysées. Po kur nuk e sulmoi Egjiptin, bëri ekspedita ushtarake, po jo Egjiptin, qeverinë e Egjiptit. Nuk e di se neve ruhemi, e di pse ruhemi, sepse si ne të dy që e duam Shqipërinë dhe historinë e Shqipërisë, ka dhe nga ata që bëjnë sikur e duan edhe na relativizojnë. Pse them na relativizojnë? Pra, neve zbërthyem me rrokje, me fonetik romën, piro, domethënë pi dhe ro, piero. Por ka dhe nga këta qenologët që çfarë do lloj gjëje bëjnë shqipe. Edhe kjo është e tmerrshme. Pra, jemi neve që lexojmë, studiojmë, janë dhe këta që marrin një zarf edhe na prishin punëve. Dhe nuk na del mirë hesapi pastaj, sepse kur del një idiot dhe thotë shikoj se kjo ka ardhur nga fjala këtu, domethënë un kam dëgjuar në për emisione shqiptare, në televizione kombëtare, miku im, fatkeqësisht, që thuhet je t'aime
vjen nga fjala jeta ime. Prandaj është dashuri, domethënë plako, është shumë e tepërt. Është super e tepërt. Dhe kësaj duhet i ruajmë, profe. Neve kësaj duhet i ruajmë. E the parë, janë dy lobet anë lobet e po, nëse ka lob të interesuar që ty të bëj qesharak dhe të mbas dhe ajo që është e vërteta, edhe mund të sponsorizoj, nga i herë dhe dal ka uk, nga i herë dhe ignorant, po nga i herë dhe njerëz që dashakeqës që e bëjnë qëllimisht për t'i dhënë një karakter humoristik, për t'i dhënë një karakter të pabesueshëm pastaj, çdo gjë që bëjnë tjerë që me të vërtetë i dedikojnë kohë dhe vite. Sot un pata një debat, nuk debatoj kurrë se për natyrë jam shumë i qetë. Dhe sot po diskutoja sepse kisha bërë një reportazh për Skënderbeun në pronat e Skënderbeut, sepse ne akoma sot nuk e dimë që Skënderbeu në Itali ka pas prona. Ka pas mes tjerave dhe Castel Sant'Angelo që është në Monte Gargano, është një kryevepër, pasi ato ja lluroi, po themi kështu, Ferdinandi Napoli. Se si ta paguante për gjithat që i bëri, i shpëtoi Fronin, pra e vuri edhe një herë në karrigen e babës ti, e vuri Skënderbeu, edhe i dha pastaj disa pasuri. Mes tyre i dha Tranin, i dha Monte Sant'Angelo, pra prona, toke dhe kështjella, që janë pronë Skënderbeut ato, dhe aja la në trashëgimi popullit vet dhe familjes Kastrioti, pavarësisht se ato pastaj mrapa u tjetërsuan e tjerë. Dhe sot po diskutonim me këtë njeri që nuk duhet të bëj emra, por që mbahet edhe në aspektin historian politikal korrekt. Edhe tha, shiko, kur i referosh Skënderbeut, mos e përmend termin shqiptar, por përmend termin arbër. Kushdo që abuzon me termin arbër, edhe ai që mund të jetë thjesht ashtu e mendon ndoshta, unë i them që është e gabuar. Pse është e gabuar? Qofse ne vazhdojmë i quajmë arbër, arbëror, gjithë ato figura që unë numërova parë me Kukuzelin, me Tomeun, me Skënderbeun qoftë e gjithë. Po këto trashëgimtarët e tyre, po këto që jemi ne sot, qa jemi? Ne që i mbetin shqiptar. Pse ato që kanë arbër dhe ne shqiptar? O vendosim një referendum, që të bëhet një referendum dhe të quajmë gjithë vetin arbër apo shqiptar, pra të marrë një vendim mbar popullor, mbar kombëtar me Kosovë, me gjithë ku janë troje shqiptare, dhe të vendosim, shiko, si duhet ta quajmë veten, si e mendoni? Ta quajmë prapë në vazhdimsi shqiptar, apo si që kanë quajt part ilir, apo tjertë përpara mas ilirëve arbër e tjerë. Se ne nëse vazhdojmë sot dhe i quajmë ilir, pellask, arbër, kosovar, arbresh, arvanitas, qam, geg, tosk, gjithë t'i vëjmë këto emërime, ne do bëjmë një pashavure që do i shërbejmë vetëm atyre që dojnë të na dajnë, atyre që dojnë na shkelin, na shtypin, sepse vetëm ashtu kanë arrit na sundojnë ne, duke na përçarë. Pra nëse ne kemi dëshirë të quhemi arbër, jam dakord, por derisa unë quhem sot shqiptar, dhe shumë ma kam thënë qysh e kam lind. Okej, nëse vendi jem sot quhet Shqipëri, nuk kam se si mretin tim të 500 vite më parë ta quaj në një drejtim tjetër. Ke dëgjuar ndonjëherë grekti ose serb të quajnë vetin në 50 emërime, vullnetarisht, hyr pak në mentalitet dhe konceptoj. Pse është e nevojshme që ne të thojmë për qoftë edhe Bushpata, qoftë edhe Arjaniti, qoftë edhe Muzaka? Pse që kanë arbër ato dhe këtej që kanë ca shqiptar pastaj? Atëherë jemi gjithë arbër. Okej, apo i gjithë shqiptar. Pra ne duhet ta vendosim dhe mos përdorim dy terma. Nëse ne vazhdojmë sot, ma ka thënë një arbresh dashakeqës, se arbresh në përgjithësi janë patriot të mëdhenj, dhe më tha, shiko tash se sa e rrezikshme është ky termi arbër. Më tha, shiko, ti ke shkruar, tha, ke bërë për Antonio Gramsci. Antonio Gramsci thashtë arbresh. Ke shkruar, tha, për Francesco Crispi, gjigant. Ja, thën dy fjalë vetëm për Crispi. Kryeministri i Italisë Francesco Crispi për 7 vjet në midis shekullit 19 dhe shekullit 20.
7 vjet kryeministër, dhe kur ishte para parlamentit italian, për arsye se ato do i heknin vot besimin, tha bani çat doni tha. Unë nuk tërhiqem nga vendimi im, kishte marrë vendim me hyrë në Libi, me pushtu Libin, perché sono albanese di sangue e di cuore, mes parlamentit italian. Jam shqiptar me qef dhe zemër. E imagjino ti çfarë gigantit s'ke sot një shkollë, një rrugë në Shqipëri me emrin Francesco Kristi. Seriozisht e ke prove. Mos kërkoj shumë. Sot ke jo sot, po këto 100 vjet e fundit ke pas pushtetar që janë fsheh e se kanë deklaruar vetin shqiptar. Imagjino ai, duke qenë kryeministri i Italisë, jam shqiptar me gjak dhe zemër. Dhe tha, shiko tha, këto janë arbresh. Ai thash, nuk ka thënë që jam arbresh, po ka thënë sono albanese di sangue di cuore. Pra albaneze përkthet jam shqiptar. Në çdo fjalor italian merre fjala albaneze përkthet në shqiptar. Pra unë nuk kam gënjy. Kam thënë atë që ai ka dëshiruar që të jetë. Tha, jo, se ne arbresht jena arbresht, tha, e jo shqiptar jeni shqiptar, ne jena arbër. Po pse i thash, cila dallimi mes jush? Indedik, tha, ne jena kristian, ju jeni, tha, musliman turq. Ne i thash, jemi musliman turq? Po, ju shqiptar, tha, jena musliman turq, ne jemi arbër, tha, arbresh. Pra ndaj, i thash, zotit falt. E din ndryshimin nga stërgjysh jot në temin, i thash? Stërgjysh jot mori plaçkat edhe iku për me shpëtu identitetin fetar. Ndërsa stërgjyshi jem qëndroi, rujti identitetin kombëtar, gjuhën shqiptare, fen shqiptare, gjithë e rujti edhe u fliju për atë vend. Ky e vetmi ndryshim, po në thelb jemi gjithë mi dhe një buke. Jo tha, un jam arbër, ti je shqiptar mutit. M'fal për Po, këtu është pa censur fare. Identik dhe ma tha në shqip. E kam të shkruar, ma ka shkruar në Facebook. Pra kam të shkruar në privat, mesazh privat. Hiq dorë tha, duke na i marrë gjithë arbresht. Pra, e ke parasysh ti? Nëse ne vazhdojmë sot, e thojmë që Merkur Bua, o Araniti, o kush do qoftë ai, arbërore arbër, është një shërbim jo i bukur për komin ton. Ta tham me zemër të hapur. O ta vendosim, jena dhe ne sot arbër, bëjmë një referendum konstitucional, të mblidhen firmat dhe ta vendosim si ta qyjmë veten. Ose duhet nal përdorimi i dytë emërimeve të ndryshme që krijon idenë e dy popujve. Okej? Profe, ti nuk e di a ke idenë se në çfarë gjendje është shkenciteti në Shqipëri. Por po ta thot Shpend Gashi me bindje që këtu mund të prodhohet çfarë do lloj vetëm shkencë nuk prodhohet. Edhe këtu janë disa rrogtar që marrin rrogën kot edhe fitojnë lek nga shitja e një libri që nuk e kanë shkruar as vet, po thjesht japin firmën fund. Dhe është më i ëmbël dhramia dhe dinari serb, dhramia greke dhe dinari serb, se sa të zbulosh në një faqe për vendin tënd vlla. Ma kupton Shpendin? Këtu mendojnë serbisht dhe flasin shqip. Mendojnë greqisht dhe flasin shqip. Domethënë, në qoftë se ka ndonjë gjë që neve duhet të jemi krenar si popull, është që neve nuk na rruhet fare për ndasitë fetare. E fundit gjë që unë mund të pyes ty është feja, se e di pse profe, se nuk më intereson fare. Mjafton që të kesh i Zoti vlla. Të besosh te i Zoti, edhe i Zoti le të jetë ndryshëm nga imi, po ta besosh në i Zot të mirë. Atë Zotin që ne e quajmë të mirë, fuqinë e gjitha me radhë. Feja është partitë politike, po kur ta kuptojnë shqiptarët që fet politike janë rrjedhoj e kristianizmit apo islamit apo X-it apo Y-it, do jetë tepër vonë. Sepse sot Gaza po digjet vetëm nëpërmjet këtyre pisliqeve. Jo po jam islamik, jo po jam hebre, jo po jam kristian, jo po jam ortodoks, jo po jam kështu, jo po jam ashtu. Kemi dhe një problem tjetër, sepse ne kemi problemin e kombit. Për shembull, unë jam nga ata njerëz që kam thënë, Skënderbeu nuk mund ta quash dot hero kombëtar. Për të vetën arsye se nuk kanë ekzistuar kombet. Ne mund të krenojmë me Skënderbeun si diplomati më i madh shqiptar dhe generali më i madh shqiptar që kanë nxjerrë këto troje. Hero kombëtar për mua është Gjergj Fishta. Atë Gjergj Fishta i qofshin fal. Pse? Sepse në periudhën kur po ndërtoheshin kombet, kur u krijoa kombi serb, u krijoa kombi grek, u krijoa kombi turk, nga turqit selxhuk, nga mongolët u kthyen perandëri osmane, nga perandëri osmane që i kishte gjithë konglomeratet racash, krijuan kombin turk ata me Ataturkun, laicizëm e bla bla bla. A Gjergj Fishta,
antari 5 katedrave shkencore europiane. Edhe Bravo. Akademisë Italiane. Italiane dhe prift franceskan. Njeri që ka mbrojtur xhamin në Shkodër, ka vajtur në xhami, e shfutur vete dhe kur kanë ardhur katolikët për t'i vendosur zjarrin, tha, kishte hoxha një adet, tha, më tha mua ta ruaj kishën, ta ruaj xhamin, edhe ikën katolikët e Nevrikosër, dhe sot i ka eshtrat në bun, miku im. Pra, midis një heroj mesjetar, siç ka qenë Skënderbeu, që në thelb ishte heroi i kristianizmit, heroi i perëndimit, as i kristianizmit, po le ta quajmë kristianizëm se ishte perëndimi me kristianizmin. Pra, heroi i Papës, heroi i Vatikanit, heroi i Venedikut, heroi i Napolit, pra boni lufta edhe në Europë. Bëri Mehmetin e dytë Fatit i shpëtonte shurra. Mehmeti dy Fati ka qenë shoku i tij i ngushtë, sepse unë e kam lexuar këtu në arkiva, vlla. I thot Murati II, ti je rritur si shok e si vlla me pasardhësin tim, Mehmetin. Mehmeti, po flisim që parë për Konstantinopojën. Mehmeti është ai që sharroi Konstantinopojën, vlla. E ka mbajtur ky Joni. E ka mbajtur me një çet prej 9000 ushtarësh. Perandorin e botës. Nuk e la perandorinë Osmanit shkonte në portat e Austrisë për 25 vjet. Edhe prap nuk shkuan ata as me Sulejmanin e dytë, e parë, me Sulejmanin e madh. Dhe të mos ta quash hero kombëtar një njeri që nuk ka ekzistuar kombi, vlla, që këtu fillon gabimi jon. Hero kombëtar është fishta, zotëri. Të ka mbrajt gjuhën, ka vajtur e i ka thënë konsullit gjerman e anglez, nuk ulem unë në karrigen pos në gjetët vrimën, sepse do vendos bishtin, siç ka thënë ai Serbi atje, që ne shqiptarit jemi me bisht. Dhe ka refuzuar çmimin Nobel në letërsi, sepse i thanë te Lahuta Malsis, hiqin këto dy rreshtat për Europën, se t'japim çmimin. Edhe i ka thënë, këtë çmimin maje i nderuar, sepse Lahuta vetëm për ato dy rreshta është kriju. Qa duhet bëjë njeri që të quhet hero kombëtar, vlla? Më shumë se kaq. Sakrifikoi tërë jetën për Shqipërinë. Për mos u trajtuar neve si plaçk lufte osmane. Dhe kë bëjmë neve? Neve quajmë hero kombëtar Skënderbeun, një princ feudal, një gjigant i taktikave ushtarake, dhe ati nuk ja dim historinë. Të them tash si e mendoj? Po. Shiko, unë e shmoj shumë mendimin e kujdo e mi gjitha tatin, që është një mendim për çado që i fol deri tash vetëm të nivelit intelektual, të nivelit lartë, as nuk e vjen diskutim. Por pse Skënderbeu është hero kombëtar? Skënderbeu është hero kombëtar për një fakt shumë thjesht, por që është themelor për ne shqiptarët. Është kolon vertebrale e një trupit. Është themel i shtëpisë tonë. Pse? Po mos t'ishte identiteti që hyri mrapa masi u lëvru figura Skënderbeut, se po ikte në harres. Po mos t'ishte Illyricum Sacrum, po mos ishte Vivaldi që bëri operën, po mos ishte Jean-Marie Arouet, Voltaire, filozofi më i madh i njerëzimit për mendimin tim, i ka dedikuar pasazhe të tëra Skënderbeut. Po mos ishin gjithë këto figura që shkruan për të, dhe unë gjallë edhe një herë tek shqiptarët e asaj kohe, sidomos tek rilindasit, kërkonin gjithmonë një figurë që unifikonte, një figurë që bashkonte. Kush kishte bashku më tepër saj? Kush kishte dhënë më tepër imazh Shqipërisë të asaj kohe se sa ai? Kush mund të ishte një shtyllë themelore në shtëpinë e re, ngërhinën e re të një Shqipërie që do të themelonte, që rrezikonte, shikon, Shqipëria ka rreziku të përfundonte si Kurdistani. Shqipëria ka rreziku, ka qenë këtu atëherë. Unë e kam gjetë në Rom. Dhe po ta them tekstualisht frazën kur 1913 Shqipëria është coptu. Thot, nella conferenza di Londra prevalse l'idea di un avamposto musulmano nei Balcani e l'Albania fu ridimensionata. Pra, mbi shundoi tek kancellerit ideja një avampostit musliman në Ballkan dhe Shqipëria u ridimensionu, u coptu. Dhe ka rreziku Shqipëria në atë moment për përfundu si Kurdistani, dhe do kishte përfundu si Kurdistani. Mos kishte qenë ndërhyrja energjike fuqishme,
që ka pështu ajo pak që pështoj. Ajo pak që pështoj që unë e kam qytë shumë herë, si një vend nga përmasat qesharake, një vend që ishte kaq i madh, kaq një hapësirë tillë, përfundoi një shtet pa shtet që hapësira jetësore e një vendit është e pamundur të mjetojnë mbi gjithë e rrethuar me njerëz jo miqësor. Jo miqësor, po. Dhe mos ti ishte për Austrinë, Po. dhe deri diku dhe për Italinë, Italinë, edhe Italia, po. Që të hynte Greqia në jugun e Shqipërisë, okay? Dhe Austrisë që bën blok në 1913-ën, Shqipëria do kishte përfunduar si Kurdistani dhe do kishte mbet sot mes 6-7 shteteve e hapur dhe s'ka burr në anë që ban një shtet Kurdistan, janë në Erbil sot. Janë në Erbil që e kanë kryeqytetin e tyre të Kurdistanit iraken, janë thujse të pavarur, ato kanë monellën e vet, bajnë veprimet e vet, kanë, po se amas kanë shtet, se po ban shtet, do kin rivendikacion pastaj në Siri, në Turqi, në Liban, në Jordani, e dy të fortën. Prandaj një të përfundoj këtu. Të përfundoj këtu te puna e Skënderbeu. Dhe në atë kohë, këto vende, pse mbështeten kryesisht kauzën shqiptare? Këtë vetëm për shkakun sepse u rievokonte nga patriotët tonë përfshi fishten, përfshi gjithë figurët e mëdha që kishim ne. Me Ismail Qemal me gjithë në atë kohë, kujtoshin gjithmonë në koshiencën e perëndimorëve dherën e madhe që shqiptarët kishin bërë perëndimit. Pra ti po thua me pak fjalë, me sa po kuptojnë se profet duhet ta kuptojnë edhe këta që po na dëgjojnë vëlla, e kupton? Me sa po kuptoj unë është që figura e Skënderbeut është marrë nga harresa 500 vjeçare osmane për t'i treguar perëndimit kur kancelarit europiane po mendonin edhe ta copsojmë këtë, se kjo është patjetër. Ta shihni nga faqja dhe. Shikoje se në shekullin e 15 neve ju kemi edhe një general që ka shpëtuar Evropën. Pra, këtë po përpiqesh, do të thënë, këtë po përpiqesh ta thuash këtu tek unë. Kjo është zanafilla, sepse ishin në kund të thënë vet, në kohën Muhameti II, ai quhej i Fatih. Kanë qytë Fatih, konkuistatore. Pushtuesi. Pra ai pushtoi Greqinë, ai pushtoi Istanbulin me fjalë Stambollën, Konstantinopolin, ai pushtoi gjithë Ballkanin atëhershëm, Gadishullin Ilirik, të atëhershëm. Ai erdhi deri në fund, pastaj erdhi deri në Brindisi, një qytet tjetër që e ka emrin Ilir, nga fjala Brini, me që përmendën. Brini, se është si Korno. Forma di Korno, Brini, Brindisi. Okej? Pra janë prap toponimit që do i kujtojmë një herë tjetër. Pra Skënderbeu ishte ai që i nali në kulm. Dhe të them këtë që ne shumë herë abuzojmë me faktin që Skënderbeu nuk ishte mbret. Skënderbeu ishte mbret dhe ishte mbret mbi mbretër për veprën që i bani. Por Skënderbeu ka qenë me të vërtet mbret sepse piu i dytë, dhe këtë do ta publikoj në librin që kam në dorë. Piu i dytë u nis në Ancona. Bëri gati dokumentin e asaj ceremonisë që do bëhej për kurorëzimin e Skënderbeut, mbret të Shqipërisë, dhe l'Albania dhe l'Epiro. Kështu e quante në Piu i dytë, dhe do ta shpallte kryetar të kryqëzatës që do fillonte për të çliruar Konstantinopolin. Dhe Skënderbeu do të ishte generalissimo, do të ishte generali kryesor i ushtrisë kristiane perëndimore që do ta udhëhiste Skënderbeu dhe do të shkonte për çliru Konstantinopolin. Piu i dytë erdhi në Ancona, gati anijet për munis, me gjithë është dokumenti që ai kishte gati për ta si tu zyrtarizuar dhe kryetar të kryqëzatës që do bënte Skënderbeu, vdiq në Ancona, u helmu në Ancona dhe ka shumë gjasa që u anku, thojnë, sepse ishte në kompeticion me Venedikasit. Dhe Venedikasit ishin në tregti të ngushtë me turqit. Venecian për tregti ato kanë shit gjithë shka pastaj. E kanë pasat për çështjen ekonomike, ato kanë shit çdo ideal. Okej? Kam dy botime të bukura për Venecian. Edhe Venediku. Po Venecia ka dhënë kontribut mall tek ne sepse ka bërë Albania Veneta. Kujtojmë dhe këtë. Albania Veneta fillonte që nga Bregdeti sipër Dalmat dhe në projektin e tyre do të përfundonte në Art, por u lokalizu arriti deri në Shkodër. Me xhepa brenda Shqipërisë, Durrës dhe Vlorë. Pra me xhepa në Art, në portet. Po ideja e tyre ishte Albania Veneta. Ka volume tëra për Albania Veneta. Nicolò Tomeo i ka delikuar disa pasazhe të veçanta idesë për krijimin e Shqipërisë Veneta. Gjithmonë nën suazën e tyre, por Shqipëria.
Pra kanë qenë tentativa. Ne nuk e lexuam si duhet në atë moment. Këtë mesazh që e nisin venecianët, sepse mund të kishin krijuar që në atë kohë para të gjithëve, do kishin krijuar shtetin tonë. Okej? Dhe nuk e kuptuam dhe aty Napoleon Bonaparte, kupton 1899 kishim bërë shtetin tonë para gjithëve, se si ishin atë kohë, as shteti grek, as shteti serb, kishin marrë ne gjithë tokat tona. Ato që donim ne, ato ishin shklever gjithë në atë kohë. Okej? Pra, kjo është çështja e Skenderbeu. Skenderbeu ka merita të veçanta për të jashtëzakonshme si general, si mbret general i gjitha, por është figurë simbol, dhe vetëm ajo figurë simbol e ka bërë që Shqipëria të pështonte në 13-ën, Shqipëria ka qenë drejt zhdukjes totale nga faqja dhe Ky është shpjegimi më i mirë që kam dëgjuar ndonjëherë vëlla. Domethënë, në këtë lloj trajtimi që thua ti, po, edhe unë e pranoj si simbol të kombit. Pra, simbol përbashkues i kombit, se hero kombëtar nga simbol kombëtar është totalisht tjetër vëlla. Për mendimin tim, gjykimin tim. Mrapa ka ardhur, sepse ne jemi me idenë pastaj që një hero është ai që jep një akt heroik që vdes edhe duke bërë një akt heroik. Ai ka vdek nga malaria, apo i helmuar siç thonë shumë nga Venediku. Nga Venediku e gjitha. Pra janë edhe ato disa variante. Por pra nuk është akti heroik, por është ajo që ai simbolizoi për krijimin, bashkimin e herë shqiptarëve, se koncepto dhe këtë. Skenderbeu i sotëm, cila është një figurë që ndarohet nga Dardania, se Kosovë është më mirë mos më thanë Kosovë, se Dardania. Po, e me rregull, Dardania është. Dardania. Nga qyteti i parë i Dardanisë moderne, se Dardania moderne fillonte Nish, prandaj kishte Nish. Qyteti ku lindi Konstantini i Madh, Nish, qyteti Nish fillonte aty. Pra, ty fillu nga Dardania, nga pjesa e Iliric, që është pjesa që sot është nën Maqedoni, pjesa shqiptare që gjendet sot nën Maqedoni, nga Çamt, nga Malazes që janë pjesa shqiptare e Malizi, gjithë ke kanë simbol. Cila figura e vetme Skanderbeg. Vetëm ai. Skanderbeg. Pra, domethënë që dojmë apo s'dojmë. Shiko se ti merr vesh arkivat. Shiko se është e përkthyer këtu, domethënë nga arkivi i Vatikanit, Mark Palnikaj, studius këtu. Shiko si nisen letrat. Fjalimi i Zotit Gjergj Kastriot Skënderbeu, princi i Shqipërisë, përballë princave shqiptar dhe regjentëve të Venedikut në Lezhë, qyteti i Shqipërisë, aso kohë varse e sundimit Venedikut. Njerëzit nuk e dinë që kur është bërë ajo Beslida e Lezhës, nuk ishte Lezhë, ishte Venedik Lezhë. Jo, ishte Lezhë Venedik dhe u bë qëllimisht aty sepse nuk binin dakord. Sepse të kuptojmë, ishin disa kryetar, ishin Areanita, që donin ta bënin zonën e tyre. Gjergji donte ta bënte tek vendi i babës vet. Ato shqiptarët e Malizi donin ta bënin në zonën e tyre. Pra u vendos një vend neutral që ishte Lezhë. Dhe sot Alessio që i thojnë italian. Pra u vendos aty vetëm se ishte vend neutral. Dhe garantoi për këtë mirëvajtjen e mbledhjes të Lezhë, garantoi Venecia. Dhe kjo ishte si thush, një augur i mirë që i bëri gjithë bin dakord dhe prandaj u vendos Lezhë, si ishte vend neutral. Profe, unë e kam